Skënderbeu. Hmm? Skënderbeu, ta tha. Jo, Anton Çettën. Anton Çetta. Skënderbeu do ta bëjë do ta bëjë president. Ky pas ka bo pak hajgare. E, Jo, s'ka bo hajgare, ka votu, ka, do thot Vjosa Osmani, Blerim Shalën ose Anton Çettën, si figura, si statura, Na du të fol për çështje reale. S'po, sikur. Ti në çoj pak kom tok. Blerim Shala është për qëtë vend, për qëtë Kosovë, më i miri i mundshëm, për shkak përvojat jashtëzakonshme që i ka, si në sferën ndërkombëtare, si këtu mbrenda, por për me stabilitet, nëse mu më pyet dikush se a bëdon ma stabil me majtë qëtë situatë, është me vazhdu Vjosa. Mos u përplas që ky vend edhe një herë me zgjedhje, sepse krejt kushtojnë. Vjosa është pro-amerikane mjaftueshme, me që po thuni që kërkohet edhe ajo, që për mua është po se po e rëndësishme, por du të pas edhe disa tjera. Vjosa ka një elokuencë në gjuhë në angleze, që është një paraqitje shumë e mirë ndërkombëtare, është një zanë shumë e mirë. Unë për veti, me më pyet pragmatikisht e kisha zgjedh qështu situatën. A me kompliku, tash komplikohet, po kur tham për Blerim Shalën, unë nuk.